sa shumë arsye kam djalë. Po varfri. Po shpia që u kanë prish. Po teatri. Po fermerët. Po vjidhjet. Po shitjet. S'po lenë gjapa shit. Kur t'na shesi edhe ne në ditë. Ai është I paftyri, pa skrupullt. Ai don... Që ka tha një gru këtu që mjepi një staj për t'a vras vetë. Vras, jam gati t'a vras. Hallall, 20 vjetë burg, 30 vjetë burg, se s'do arriti baj. Te që është Edi Ramën, është triumf. Aja kriminal, aja është I pashpirë, aja gënjeshtar, aja monster. E nuk ka fjallë, në fjallorë që mund të thush për të. Nuk ka, nuk gjenë, është pak. Ti thush I poshtër, I keqë, hajdut, gënjeshtar, është pak. Shumë që ai duhet heqë pak jetër, me gjdo kusht, me gjdo kusht.